Kryetari ka dhënë urdhën me m'vra. Luan, çka ke kjo? Çka veprimi ke? Pa prit. Pa neve, pa artën, pa familje. Keni provë, Haxhi. Deshta me testu diçka dhe dol qashtu qysh edhe prita. Çka prite, Luan? Deshta me testu Ivanin. Po ai thjesht u friksu. Nuk pat guxim kundër Petarit. Po normal, kjo konë e dishme, Luan. Çka po pret me besu një njeri si Ivanit, që ata e kanë një jetë përbashkët me Petarin, e po pret që ai me të besu ty para Petarit, apo? Jo, Haxhi, nuk prita. Po gjatë kohës, sa më kanë majtë si burgosën, Ivani u konë i vendosën me rrëzu Petarin. I besesha. Sy e lexesha që është i vendosën për me rrëzu Petarin. Po ajo e larmu prej momentit që unë kom ikë. Nashta konkret një lojë e tina që me besu ti ose me menu ti që ai po do me rrëzu Petarin. Ne, nuk u konë lojë. Petari ka dhënë urdhën me më vra. Ky nuk më ka vra veç për qëtë arsye. Ivani ka menu që unë jam njeri i AKI-së. Edhe ka varros dikën tjetër me teshat mija. Veç me i qu sinjal AKI-së shtetit tonë, që kjo punë mu bo e madhe politikisht. Kur t'ish bo e madhe, me shfrytzu rastin këtë.